Shumica e njerëzve sot, çfarë bëjnë? Kujtojnë se feja është me vludi. Shumica e njerëzve sot, kujtojnë se feja është me këndu Jasin. Shumica e njerëzve sot, kujtojnë se feja është me këndu Khatme. Vjenë Ramazani, mbushen dyert e xhamive me çfarë? Duke i thënë hoxhallarëve, kënoje këtë Jasin për të afër. Ai elhamdulillah që e ka këtë lloj besimi, por është besimi ignorance. Pra ka besim edhe shpreson që të vdekurit e tij ai don t'i çojë një dhuratë, don t'i çojë diçka të mirë. Ne do ta shfrytëzojmë këtë. Me çfarë ta shfrytëzojmë këtë lloj besimi që e ka ky? Le ta kthejmë në besim të mirë. Le t'i themi që pejgamberi alayhi salatu vesselam i ka vizituar dëshmorët e Uhudit, ka vizituar Hamzain alayhi salam radiyallahu anhu, ka vizituar edhe dëshmorët e tjerë, ka vizituar pejgamberi sallallahu alayhi wasallam shokët më të dashur të tij, të cilët kur ka vdek ata, kur janë vrarë në luftë, është pikëllu pejgamberi alayhi salatu vesselam, sepse ka ndihmuar me fizikun e tyre, me pasurinë e tyre, me gjithçka që ata kishin mundësi, me ndihmën e fen Allahut xhelle xhelalu dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Njeriu më i mirë në tokë, për njerëzit më të mirë që kishin vdekur, çfarë bëri? Ju lut Allahut xhelle xhelalu. Ashtu do të bëjmë dhe ne. Ti lutemi Allahut, ti bëjmë lutje, ti bëjmë dua Allahut subhanahu wa taala që ti fali të vdekurit tan. T'ja zjeroj varën e tyre, t'ja bëj dritë varën e tyre, ti fus ata në xhenet, ti bëj nga banorët e xhenetit dhe ti largoj nga banorët e zjarrit. Mi fal ti nxjerri nëse meritojnë zjarrit, mos të shkojnë në zjarrin e xhenimit. Pra pejgamberi alayhi salatu selam ka bër lutje, atëherë pse ne neglizhojmë të këtë çështje? Nuk bëjmë atë që është më e mira, por gjithmonë kemi qejf të shtyhemi me njëri tjetrin, edhe po ashtu të tregohemi arrogant dhe mendje mëdhej me njëri tjetrin, duke thënë që ti nuk din, ti je nxënës i filanit, prandaj ke këtë mendim. Kusht ti tjetri je nxënës i filanit, prandaj ke këtë mendim, edhe çështja shkon dhe degeneron çështja në tifozllëk, jo pashallahun. Ne kemi nevojë ta kuptojmë fen Allahut xhelle xhelalu ashtu siç duhet. Pra rreziku i parë dhe është tepër rrezik i madh është se shumica e njerëzve mendojnë se feja është thjesht me këndu, ndërkohë që Allahu xhelle xhelalu dhe vet pejgamberi alayhi salatu selam kërkon prej ne çfarë? Me këndu apo me punu? Vallahi kërkon me punu. Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu. Thuaj punoni, Allahu do t'ja shikoj punën tuaj, ashtu dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam, çfarë? Do të dëshmojë për ju ditën e gjykimit për punën që keni vepruar. Pra Allahu xhelle xhelalu don punë, don praktik, don besnikëri, don sinqeritet në atë lloj forme që kanë qenë në kohën e sahabëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe sahabët apo tabinit që kanë ndjekur ata. Rreziku tepër i madh i dyti është dhe shumica e njerëzve kur mjaftohen vetëm ato lloj këndimesh të ndryshme që s'kan qenë në treshekut e parë, me kalimin e kohës, po ti shikoni me vëmendje, çalojnë në praktikat e ndryshme islame. A e dini ju se çfarë ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë ditës dhe gjatë natës? Janë mbi 300 hadithe që transmetohet mënyra se si pejgamberi alayhi salatu selam hynte dhe dilte nga xhamia, hynte dhe dilte nga shtëpia, hynte dhe dilte nga tualeti, hynte dhe dilte nga vende të ndryshme, si hipte dhe zbriste nga kafsha, çfarë thonte në këto vende, çfarë thonte në adhurime të ndryshme, si takohej me njerëzit, si përshëndetej me njerëzit, si jepte selamin, si fillonte bisedën, si ulej, si ngrihej, si flinte dhe si çojë nga gjumi. Të gjitha këto janë transmetuar në transmetime të sakta të ndryshme, janë mbi 300 hadithe. A e din çfarë do thotë që nëse ti zbaton 300 sunetet e pejgamberit alayhi salatu wasalam, nuk do të kesh kohë të shohësh as dokumentare të ndryshme, as filma të ndryshëm, as ta kalosh kohën me leximet të padobishme, dhe as të shamatohesh me njerëzit, dhe as të konfliktohesh me njerëzit, dhe as të debatosh me njerëzit, por do të shikosh vetëm vetveten tënde. Ai i pasur dhe i qartë është suneti pejgamberit alayhi salatu wasalam. Atëherë pse ne kemi dëshirë pikërisht të lim praktikat gjatë 24 orëshit të pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe të konfliktohemi me njëri tjetrin? A lejohet kjo gjë apo jo? Zbatoje fillimisht këtë, pasaj do ta shikojmë. Më ka bërë çudi në një bashkëbisedë me vëllezër musliman në një xhami prej xhamive të Shqipërisë, Ramuabeti, që a bën të këndojmë, a bën të festojmë, a bën të kremtojmë, a bën të futemi në festivale të ndryshme të zëmit për pejgamberin alayhi salatu wasalam apo jo?
Në bisedë e sipër ja shpjegove në formë të shkurtuar se s'kishte kohë, edhe dola nga xhamia i pari. Masi dola nga xhamia i vesha kapucët dhe po qëndroja, po i shikoja me vëmendje një për një. Dolën mbi 10 deri në 15 vetë nga xhamia. Të gjithë dolën me këmbën e. Me cilën këmbë do dalim? Do dalim me, si hymë me djathën, dalim me të majtën. Të gjithë dolën me këmbën e djathë. Edhe i thash, masi grumbullum prapë aty, i thash me një fjalë, "Kaj shumë e doni pejgamberin alayhi salatu wasalam?" Nëse ju neglizhoni të këto sunete mi fjalë, si hyet në xhami, si dilet nga xhamia, atëherë mos kujtoni se gradat dhe shkallat e larta të Allahu xhelle xhelalu do t'i arrisin këndimet dhe festivalet, kremtimet dhe festimet e ndryshme. Harrojini këtë. Kjo s'ka qenë rrugët parëve tan, kjo s'ka qenë rrugë e sahabëve dhe asë ta vinë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra s'do kemi kohë ne të shamatohemi me njëri tjetrin. Nëse vërtet do të shikojmë, do të mundohemi të kuptojmë fen Allahu xhelle xhelalu ashtu sikur e ka kuptuar Maliku. Është e vërtetë që ne ndoshta nuk mund të zbatojmë gjithë sunetin e pejgamberit alayhi salatu selam, por kjo s'do të thotë braktisim sunetin edhe të shkojmë në risi në fe. Kjo s'do të thotë vetë pejgamberi alayhi salatu selam ka lënë sunete të ndryshme që i ka këshillu. Kjo është më e mira dhe vetë se ka zbatu. Vetëm e vetëm që mos i shtrëngoj njerëzit. A nuk është pejgamberi alayhi salatu selam ai i cili ka thënë që agjërimi më i mirë është agjërimi i Davudit alayhi selam, një ditë po dhe një ditë jo, vetë kur se ka agjëruar. Pra është më se normale që njeriu ndoshta të tolerojë në disa gjëra, por kjo s'do të thotë që toleranca në sunet ta kthejmë fjalë në risi. Le të devijojmë nga feja Allahu xhelle xhelalu, edhe jo më kot shumica njerëzve sot kujtojnë se feja është me këndu Yasin, feja merret hoxha për me mbyll sy të vdekurit, merret hoxha me shefinos të vdekurin, me lajt të vdekurin, sepse në jetën e përditshme s'kemi më nevojë për hoxhën, nuk kemi nevojë për mësuesët e medreses, për myftilerët, për imamllarët, për hoxhallarët, për mësuesët e kështu me radhë. S'kemi nevojë fare, pse? Sepse kjo është feja për njerëzit. Janë në një stat tepër komod. Nuk kam se të vinë në xhami, nuk kam se të japin zakatin, nuk kam se të japin sadakan, sepse ne vet i kemi mësuar njerëzit duke i ftuar një herë në vit, hajde tek mevludi Resulullahit sallallahu alaihi wasallam që të fitosh hyri në xhennet. Hajde tek mevludi Resulullahit sallallahu alaihi wasallam në mënyrë që ti të fitosh kënaqësinë Allahut subhanahu wa taala. Ndërkohë to s'kan qenë praktika pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.